Moti i furishëm në Shqipëri, një vajzë re plagoset nga depozita e ujit, 26 vjeçari rrëzohet nga soleta e banesës. Dy ngjarje aksidentale ka ndodhur mes ditën e sotme në Kuçovë, si pasojë e erës së fortë dhe motit të keq, një djalë 26 vjeç, I cili ishte duke punuar për montimin e një paneli diellor në shtëpinë e një të afërmit të tij, ka rënë nga soleta e shtëpisë prej erës së fortë. Rrëzimi nga një lartësi rreth 3 metër I ka shkaktuar të rriut nga fshati Tapi në rrethin e Kuçovës, fraktura dhe shembje në të gjithë trupin. Michael Vrapi është gjetur pa ndjenja në tokë dhe është transportuar drejt spitalit rajonal Berat. Ai aktualisht ndodhet në sallën e operacionit në repartin e kirurgjisë, ndërkohë që mjekët deklarojnë se gjendja e tij është e rëndë. Një tjetër ngjarje e rëndë ka ndodhur në afërsi të spitalit të Kuçovës. Si pasojë stuhisë së fortë, një depozit uji është shkëputur nga çatia dhe ka rënë sipër një vajze 17 vjeçare, e cila ishte duke kaluar në rrugë. Vajza me inicialet SK është ngritur nga kalimtarët e rastit dhe është dërguar në spital. Edhe 17 vjeçaria ndodhet në spitalin rajonal të Beratit, ku po ekzaminohet nga mjekët. Ajo është jashtë rrezikut për jetën, edhe pse me fraktura dhe plagë të shumta. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.